Islami në përmjet haditheve, Libri i 6 Pejkamberi pa që aqof në bitë, si njeri i zakonshëm Enes i Ben Maliku trasmeton se një ditë erdi dikushte pejkamberi pa që aqof në bitë dhe i tha O Muhammed, o zotri u yn, biri zotri son, më i miri prej neshë dhe biri i më të mirit prej neshë kurse i dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të tha. O njerëz, kujdesu një për dhe vëtë shmërin të uaj, kini kujdes të mos ju mashtëroj djali. Unë jam Muhamedi, biri i Abdullahut, unë jam rob dhe i dërguari i Allahut. Betohem në Allahun, se mua nuk më pëlqen që të më ngrini mbi pozitën që më ka dhuruar Allahut. Ibn Abasi transmeton se ka dëgjuar Omerin të thot nga Minberi. E kam dëgjuar pe i kamberin pa që e qof në të thot. Moset e të proni me lëvdata ndaj meje, si që të pruan të kryshterët me lëvdata ndaj sajt, birit më rjemës. Pa dyshim, unë jam e robi Allahut. Prandaj, për mua, thoni, robë, dhe i dërguar i Allahut. Por cilët nga se a se ajo ka thënë, më pyetën, gjë bënte i dërguar i Allahut kur ishte në shtëpi, a u përgjigjë. A ishte njëri si të gjithë, pastron të robat e ti, mil të dhend dhe i kryen të vetë në vojët e ti. Tregon Abdullah i ben Masudi, I Idërguar i Allahut pa që e qofë në bitë e fali namazin me pesë rëkate, Ne e përjetëm, o i dërguar i Allahut, A u shtua në rëkatet e namazit? A i tha, jo, pse? Ne i tham, në fali pesë rëkatet namaz, A ju përgjigj, edhe unë jam njeri si ju, Kujtoj si që kujtoni ju dhe harroj si që harroni ju, pas të bëri dy seqde arrese. Sehvi Sahabi e garë el muzeni, trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë ka thënë, ndo një më kryohet hares në zemër, pra nda i kërkoj fali Allahut një herë në ditë. Vdekja e të dërguarit Allahut pa që e qofë në bitë, i pikloj thellë sahabët, nga anë atjetër, qëndrimet provokative të hipokritve. Edhe një njeri të qëndrueshëm si Omeri e bënin të dilte të jash dhe të nervozoj të i masë. Omeri i hutuar i dëshpëruar nga ndarja e hershme me pejgamberin të cilin e donë të më shumë se veten, unë gritë në këm dikun me zgjith dhe thiri, betohem në Allahun se i dërguar i Allahut nuk ka vdekur dhe nuk do të vdes deri sa të uaheq këmbët dhe duard nga hipokrizia shumë hipokritve mes nesh. Në fakt, këto fjalë dhe të tjera të njashme, nuk ishin tjetër vetë se shprejhje që Omeri i thoshte i shokuar nga ndarje papritur e pejkam berit të cilin e donë të pa mas. Ndërko e bubekri, kër e mori këtë lajmë të hidhur, erdhin me zgjit nga shtpije e ti që gjendej në lagjen sonhë, Me njëherë hyrin dhomën e dërguarit Allahut, ja lërgoj që finin nga fytyra dhe e puthi mes dy syve. Bekri, e bubekri, i cili nga njëra anë për piqe i ti qëtësën të sahabët me në krye omerin, të cilët nuk dinin shtë bënin nga pikëllimi, ju drejtua pe i kamberit të ndjerë. Nëna dhe baba e im të bëfshin kurban. Edhe i gjallë, edhe i vdekur i e i dëlirë. Betohem në Allahun, i cili më mban shpirtin në trup, se a i nuk do të të bëj të ashiosh dy herë vdekin. Pas doli nga dhoma dhe ja tërhoj që i meri duke i thanë, ti që betohesh se i dërguar i Allahut nuk ka vdekur. Pastaj taj qetë, ju drejtuot për Kur Kure bubekre filloj të fliste, Omeri u qetësua dhe ullë. E bubekri pasi e faljëndërojë Allahun, vazhdoj duke thanë. Kini kujdes, kusha adhuron Muhammedin, leta di se Muhammed i ka vdeku. Kusha adhuron Allahun, leta di se pa dyshim, Allahu është i gjallë i pa vdekshu. Allahu i lartë pe i kamberit të ti, pa që e qofën bëta i ka thënë. Sigurisht që ti, o Muhammed, do të vdesësh një dit e sigurisht që edhe ata do të vdesi. U ashtu, Allahu i madhruar ka thënë, Muhamedi është vetëm i dërguar, para të cilit ka pasur edhe të dërguar të tjerë. Nësa i vdes ose vritet, mos valë, ju do të këthejeni prapë. Kushtë do që këthejet prapë, nuk i bën kur dëmi Allah, dhe Allahu do t'i shpërblej i falenderuës. Pas këtyre fjalëve të Ebu Bekrit, të pranishmit filluan të qanin me dënes. Sahabët ishin aqë të turbuluar, sa që duke i sikur se dinin që kua jetë kishtë zbritur, thuaj e dëgjonin për të parën herë nga Ebu Bekri. Ta gjithë filluan t'a aletzonin këta jetë. Omeri, i cili nuk ishte mundur ta të apranon të vdekjen e të dërguarit Allahu deri në atë qast, u përbal me të vërtetën, u të mërua dhe nuk e mbanin gjunjit, përbal kësajt vërtetet hidhur, aty ku ishte u shem për dhe. Kjo dhimbje, më e madhja me të cilën ishin përbalur sahabët bashk me Omerin, në mënyrë shumë prekse, u arikujtoj atyre një të vërtetë edhe e zëtri u jënë pe i kamberi pa që e qofë në bita, ishte njëri. A ti i vinte zbules nga Allahu, por a i ishte njëri, si shdo qenje që lindë edhe a i vdicë. Që kambetet është Allahu dhe feje e ti. Ajo që e bobekri u kujtoj njerëzve, ishte pikërisht kjo e vërtet. Sahabët të cilët e dinin, shumë mirë këtë të vërtet, për shkak të ndjenjave intensive që përjetonin, si kur e dëgjonin për ertë parë këtë gjë. Madje me tyre kishtë edhe nga ta të cilët kishin qenë dëshmitar të lindje së pejgamberit, pa që e qofë në bita. Kishtë edhe nga ta që kishin qenë shok familije me të. Aje kishtë e kaluar jetën bashkë me ta, dhe kur erdi fundit së këtuar nga Allahu, unë da prej tyre. Në të vërtetë, jeta dhe vdekja e të dërguarit të fundit të Allahut ishin një refuzim i perceptimit të idhujtarve të cilët mendonin se pejgamberi duhet të dalloj nga njerëzit e zakonshëm. Këtyre njerëzve që thonin ne nuk do të besojmë o Muhammed derisa të bësh që të shpërthejë nga toka një gur uji për ne ose deri të kesh një kopsht hurmash dhe rushi në të cilin të rjedhin lumej, ose deri sa ta bësh qelin të bjerë të sopa të sopa mbine, si që ke thënë, ose deri sa ti sielësh Allahun dhe ëngjit paranesh, ose deri sa të kesh të pi prejari, ose deri sa të njithesh një qilë. Por ne nuk do të besojmë edhe si kur të njithesh një qilë, deri sa të nësielësh një liber që të aletzojmë. Allahu i madhruar, e urdhëron të pejgamberin të përgjigje i kështu. I lëvduar qoftë zotë im, unë nuk jam tjetër vërë një i dërguar njëri. Kur duke i ngushtuar shpirtin nga që i lujtarët thanë, përse nuk i është zbritur ndo një thesar, ose përse nuk vjen një angjel me të, bërit i ishte dorë nga përcilje e njerëzve e disa jetëve që u qenë e reveluar i që kujtuar se a i që dërguar vetëm si i para lajmëruës. E, e periudhës i ignorancës, e cile i kujton të pejkamberë të mparshëm vetëm me mrekulit e tyre, e mohuan pejkamberin që doli nga mesi i tyre, që jeton të si ata dhe kishte në voja njërzore si ata, duke thënë, që shkyu i dërguar që ha ushqim dhe shëtit në për tregje si ne ky perceptimi i tyre i gabuar për të dërguarin korrigjohej në ajetin kuranor ku thuaj Ne edhe para teje kemi dërguar vetëm pejgamber të cilët hanin ushqim dhe shëtisnin në përtreq. Dhe bëj e ditur se ka qenë dëshirë e Allahut që mesazhi hyjnor të përcillet njerëzve nëpërmjet një njeriu. Mohuesit, të cilët pretendonin se pejgamberi duhet të jetë mbi njerëzor, ose angel, e kundrështuan ardhjen e të dërguarit Allahu duke thënë. A e ka dërguar val Allahu si të dërguar një njeria? Duke e arsëtuar kundrështimin e tyre me faktin që i dërguar i Allahot ishte njeri. Kurse kurani, Nuk e kundrështon këtë pretendim të tyre, por për kundrazi e theksonte se a i është njeri. Ajo që refuzon të kurani, ishte pikërisht pretendimi për një pejgamber të ndryshm nga njerëzit, madje mbi njerëzor. Allahu i madhruar si përgjigje për ataka ka urdhruar. Thuaj, si kur në tokë të kishte engje i që ecnin qëtsisht, ne do të qonim atyre nga qjeli një engjel si të dërguar. I dërguari i Allahut, pa që e qofë në bitër, i cili dëshiron të ta zëvëndëson të botëkuptimin e ignorancës për pejgamberin, me botkuptimin e vërtet, të regon të kujdes të veçantë në këtë pikë. E nësi i bërë maliku për cilë se një ditë, dikush erdi të pejgamberi yn dhe i tha, o Muhammed, o zotri u yn, biri zotri son, më i miri prej nesh dhe biri i më të mirit prej nesh kurse i dërguar i Allahut pa që e qofën i qofë një të tha. O njerëz, kujdesu një për devot shmëri të uaj. Kini kujdes të mos ju mashtroj djali. Unë jam Muhamedi, Biri i Abdullahu. Unë jam më robë dhe i dërguar i Allahu. Betohem në Allahun se mua nuk më pëlqenë që të më ngrenim bi pozitën që më ka dhuruar Allahu. Pejgamberi pa që e qofë në bitë, vindë në duke edhe burimin e këti perceptimi. Mosë të proni me lëvdatën dhe i meje, si që të pruën të kryshterët me lëvdatën dhe i sajtë, birit me rjemës, pa dyshim, unë jam robja laot. Prandaj, për mua, thoni, rob dhe i dërguar i laot. Pejgamberi ynë gjithmonë vinte në dukje se cilësia e tij si rob ishte parsorë. Një ditë kur po i mësonte fjalën e dëshmisë dikujt, kur ai i tha dëshmoj se Muhamedi është i dërguar dhe rob i Allahut, ai më njëherë ndërhyri dhe e korrigjoi duke thënë: Unë isha rob para se ti jemi dërguar. Dhe fjalinë e than formën: Rob dhe i dërguar i Allahut. Theksimi i faktit se a i ishte rob, abd, kundrejt atyre që i madhrojnë dhe i hyni zojnë pe i kamberet, ishte një refuzim dhe i atyre që i rrahin, i dëbojnë dhe i vrasin pe i kamberet. e të dërguarit Allahut për vajzat që i binin defit dhe këndonin kangë në dasmën e Rubei bint Muawidit, e cila ishte njëra nga zonjat e reja sahabe që kishte marrë pjesë në luftra me të dërguarin e Allahut dhe kishte shërbyer duke u bartur uj luftarve e duke i bartur të plagosurit dhe dëshmorët deri në Medin buronte nga po i njëti shqetësim ndërsa vajzat që këndonin kujtonin virtytet e prindërve të tyre që kishin rënë dëshmorë në betejën e Bedrit njëra prej tyre deshi ta lavdronte të, të dërguarin e Allahut duke shtuar një fjallit të tilë. Mes nështë kemi një pej që e di që do të ndodhë nesër. Atere pej kamberi pa që e qofën by të, ja tërhoqi vrejtën duke e thanë, mos thuaj e shtu. Thuaj i fjallet që thuaj e më parë dhe shtuaj. Se që do të ndodhë nesër, e di vetë më lau. Të gjitha këto vrejtje dhe paralajmërime, bëshin për të penguar një përfytyrim të gabuar për pejga Se sa janë të prirë njerëzit të drejt përfytyrimit për qenë një mbi njerëzore, mund të kuptojmë nga qëndrimet e tyre ndaj pejka të më parshëm. Se që për mas kishtë arritur kjo bindje e ngulitur, e të qartë takimi i parë, me pejkamberin pa që e qofën bitë, i sahabit të njohër me nofëkën e burim se emrit cili të shënuar si Rifa i bën Jethribi, ose Jethribi i bën Auf. Bashkë me baba vajtëm i vajtëm të i dërguari i Allahut pa që qofë më të, kur e pasha të, i matë më pëjëti, a e di kush është kë? Jo, i thësh, më tha, kë është i dërguari i Allahut Muhammedit këtu fjalë do t'i meti më shtangën, sepse unë më ndoje se i dërguar i Allahot ishte një qënje tjetërsoj, që nuk i një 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 riu, kurse i kishte flok të gjatë me këna, dhe mbisupe kishte hedhur dy gjybet të gjelbër,